Ku ndodhet ky Khamenei, e di ti? E di ti. Po. E di. Nga sytë këmbët, sa foli Barjami, iku Khamenei. Nga sytë këmbët, se mund vinë në një kërcënim, kërcënim majtas e djathtas, por kur foli ky, e di që do thotë kërcënoi Shqipëria apo jo? Me ça i kërcënojmë ne, Xhefri? Ça? Po qielli? Njëshi dyshi, që mos kuptohet. Satelitët tanë! Seriozisht e ke? Hajde. Edhe i përdor Izraeli ato për... Se ku i merr informacionet Izraeli? Ku e ka shpina? Albania një, Albania... Apo se ajo e përcakton tamam, se vendodhjen. Unë pasqyrë, për ta. Bo, pasqyrë të makinës. Bo, jashtëzakonshme. Domethënë, ne jemi shtet i fortë. Po pse na mban Amerika? Ne nuk kemi mbushje bërthamore. Ça mbushje kemi neve, Xhefri? Po nuk thonë që iku me vrap se i mbushi. Që i mbushi brekët, a? Si që që e the, o sa... Pse kjo, këtë kuptim ka? Po ça? Domethënë, ata kanë mbushje bërthamore, ne kemi mbushje brekësh. Po, sa mirë që...